këto janë gjëra që duhen studiuar mirë dhe ju keni shumë informacion. Nga keni gjithë Shumë i informacion, zoti Sagar? lexuar, mjë mon, be vla. Shumë kom lexuar, kom lexuar. Unë, mbasi e kom mbyllë komplet, po kretë komplet të tonë, kretë, naimin, Ah, e keni lexuar gjithë mfrashin, veprat e ti. të madhin, të gjitha Dhe veprat. çfarë keni në dorë tani aktualisht? Çfarë libri jeni duke lexuar? Kom Bakhtije Bujqësi, kom, të lexu poemën o malet e Shqipëris, E e kuptoj, ju po. e lisa për Zoti lisa, Caka kur të ro... edhe kjo poemë shkruar nga Anaimi. A edhe Bakhtija, po edhe Bujqësia, Po, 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 a po. pse edhe agronom, edhe veterinero është ka Anaimi, Poet, duhet ka shkruar në vargje. infrashë Po, shumë. po, po, po. Apo përveç këti libra aty, e që dheqme pra, se unë e di që ku maru na jemi në krejt, po përveç këti jom t'ju ledzu edhe lullet e verës. Po, edhe ata ka shkruar Naimi. A edhe këten, Po, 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 pa, po. am fal, a ka një libra që nuk e ka shkru, ton libra të këtë dynje, i pas ka shkru Po, Naimi të ton. jo, zoti Caka, se ka edhe të tjerë, për shembull, ka edhe autor të tjerë, besoj njëni dhe ju, është Samiu, për shembull. A, Samiu, Namiu edhe Abdu Tre Vlezër, i të keni Po, fjallin. pra, jo, Naimi. Saimi edhe Abdyli. Jo, Samiu. Jo, Samiu, Po, Namiu edhe Abdyli. Naimi. Po, as, mos më nga të rotë, lotëm se Po. ju përpishen e ju duhet ju këtë futur oposita. Jo, Naimi, po. Saimi Në edhe Abdyli, po. po.